Pamje që nuk ishim mësuar t'i shihnim, na i ofroi Gjirokastra këtë javë, ku përrenjtë malorë vërshuan në qytetin e gurtë, i cili tashmë me qetësimin e kushteve të motit është i mbuluar nga balta e gurët, pa energji elektrike dhe me shkolla të mbyllura. Qytetarët që kanë bërë të mundur pastrimin e ndjesë për motin po Një pjesë e mirë e vendit u përfshi nga reshjet e dendura këtë javë, por ata që i vuajtën më së shumti pasojat ishin qytetarët e Durrësit. Dhe këtu nuk po flasim për rrugët e bllokuara, po për ata të cilëve uji u pushtoi banesat për ditë me radhë. Gjatë kësaj jave, zërin e tyre, thirrjet e tyre për ndihmë dhe ndërhyrje e kanë përcjellë kolegët nga terreni në zonat e prekura më së shumti. Ka një urdhër që duhet largoheni nga shtëpia, përse nuk largoheni? Largoj nga shtëpia? Po. Ku t'i çoj lopët? Ke vend për lopë ti? Ke vend? Po unë, jo, shteti, shteti. Ku është shteti? Shteti, le të një shteti të foli me më, le të marrë lopët që i kam aty, pesë herë lopët i çoj te toka. A nuk ka ardhur njeri t'ju njoftoj? Asnjë, as ka ardhur, masa ka ardhur 35 vjet. A marrë vesh? Për sa kohë u përmbyt shtëpia juaj? Kur është përmbytur? Shtëpia jonë u përmbyt 2016, shtëpia jonë u përmbyt 2019, shtëpia jonë u përmbyt 2026. Ndodhemi në fakt në Porto Romano, aty ku disa familje janë totalisht në pushtetin e ujit, e tillë është banesa e familjes Prethi, ku sikundër mund të shihet, prezenca e ujit ka arritur në disa centimetra duke dëmtuar të gjithë ambientet e brendshme. Është kjo situata në këtë familje, në familjen Prethi, ku uji sipas dëshmive të vetë banorëve të kësaj shtëpie ka vërshuar rreth mesnatës së kaluar dhe ka dëmtuar të gjithë objektet e brendshme dhe të gjithë këtë banesë. Janë disa të tilla në Porto Romano dhe sigurisht ne do sjellim të gjithë situatën ashtu siç. Dhe videot tona të preferuara, sidomos në platforma, janë ato që tregojnë momente empatie në kohë të vështira. Jo vetëm ndaj njëri tjetrit, por edhe ndaj atyre që kanë më pak mundësi se ne që të mbrohen ndaj forcave të natyrës. Ngjarjet e kësaj jave në Shqipëri janë ndjekur edhe nga mediat ndërkombëtare, një ndër to është edhe agjencia e lajmeve Reuters. Bashkëpunëtorët e saj nga Shqipëria kanë sjellë pamje të situatës nga Ferrasi. Ata iu bashkuan ekipeve në terren për të shpëtuar një grua dhe një qen. Ja kujdes, ja kujdes. Se atë janë shumë, dhe janë shumë. Jo, jo, se ka, ka pasar disa ti që neve. Do t'i kthehemi edhe një herë çështjes së presidentit të rrëzuar të Venezuelës për të sjellë disa nga videot më popullore në platformat të kësaj ngjarje. Ajo që do të sjellim është video e parë e publikuar e ish presidentit në ambientet e DEA-s. Ai shihet i prangosur me kostumin sportiv dhe sigurisht me shapka, teksa i uron efektivët në gjuhën e tyre gëzuar vitin e ri. Good night. Good night. Happy New Year. Mbi Nicolas Maduron mund të ketë akuza për narkoterrorizëm, por më e rënda për t'u përtypur duhet të jetë ajo që i bëri presidenti amerikan Donald Trump, i cili tha se ish lideri mundohet që t'i imitojë kërcimin. Violent guy. He gets up there and he tries to imitate my dance a little bit. No a la guerra loca. No crazy girl. No. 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 ¿Cómo se dice en inglés? But he's a violent guy and he's killed millions of people. He's tortured. They have a torture chamber in the middle of Caracas that they're closing.